Pas përplasjeve kuvend presidents, prej një jave, majoranca socialiste ka nisur punën për hartimin e një ligji për institucionin e kreut të shtetit. Vasilika Hysi, antare e grupit të punës, në një intervist për Euronews Albania, tregon se qëllimi nuk është që të kufizohen kompetencat kushtetuese të presidentit të Republikës. Të regulloj të organizimin dhe funksionimin e institucionit të presidentit të Republikës dhe nuk ka rëndësi kush është presidenti në detyrë, pra janë 69 dekrete, të cilat po studiohen, po shikohet arsyetimi që kanë sjellë presidentët në kohë të ndryshme, pa dyshim, pjesa më e madhe e dekreteve i përket institucionit të presidentit aktual, pra 39 dekrete. Për Hysin, ligji nuk ka qëllime politike, ndaj pas përfundimit të punës, pritet që të ketë edhe një fazë konsultimesh, ku nuk përjashtohen as opinionet e presidentit aktual. Ish presidentët dhe presidenti janë të mirëpritur të paraqesin opinione, mendime, sugjerime. Ndërsa deputeti opozitës parlamentare Alban Zeneli deklaron se duhet të jenë qytetarët që të zgjedhin presidentin. Grupi punës e ka vazhduar, ka marrë dokumentacionin e nevojshëm nga të gjithë institucionet, por edhe brenda institucionit të parlamentit, kush janë ata momente kur ka pasur përplasje që ka sjell kriza të panevojshme mes dy institucioneve. Mendimi im është që presidenti të zgjidhet nga populli. Është gjë më e mirë që mund të kemi në këtë rast. Grupi i punës ka afat deri më 15 tetor të përfundojë draftin.